Goditet një tjetër rast i dhënjes së ndihmës për kalim të palishëm të kufijëve, kape duke transportuar 16 shtetas të huaj, kundrejt fitimit 450 deri në 1000 euro për person, duke u arrestuar në flagrancë transportuesi. Shërbimet e komisariatit të policisë në Cerrik në bashkëpunim me specialistët për hetimin e trafishave të palishme në drejtorinë vendore të policisë Elbasan. Pas informacioneve të marra në rrugë operative për një shtetas që transportonte klandestin nga vendet e treta, me qëllim dhënje ndihmë kundrejt fitimit për kalim të palishëm të kufirit, organizuan punën duke bërë kapjen dhe arrestimin në flagrancë të shtetasit me inicialet BH 72 vjeç, banues në Tiranë. Në aksin rrugor Gramsh Cerrik u kap nga shërbimet e policisë duke transportuar me mjetin e tij, i cili u sekuestrua në cilësinë e provës materiale 16 shtetas sirian dhe palestinez të cilët kishin hyrë ilegalisht në Korç, nëpërmjet kufirit jeshil nga shteti grek. Ky shtetas po i transportonte kundrejt fitimit që varionte 450 deri në 1000 euro për secilin, për të kaluar kufirin në mënyrë të palishme në drejtim të Malit të Zi, me destinacionin final një nga vendet e BE-s. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Elbasan për veprimet e mëtejshme.